Hajde, Đuje, Đuje, Đuje. Gol! A, pa jo kësyrët? Po nga kësyrët! Me Art Motion në Art Sport mund të shikoni basketbolin kosovar, Formula 1, MotoGP, Ligën Argentinës, Wimbledon. Ndërko, kanali numër 56 në gjuhë të huaja Arena Sport sjell emocionet e shumë sporteve të tjera. Në Eurosport mund të shikoni Kupën Gjermane të futbollit. Të gjitha këto për vetëm 9.90 euro në muaj, me pakëndri me mbi 150 kanale dhe internet deri në 20 megabit për sekundë. Art Motion, tjetër nivel.